Komisioneri për mbrojtje nga diskriminimi ka vendosur së fundmi se banorët e zonës së Ishkënetës po përballen me diskriminim nga ana e bashkisë së Durrësit. Përfaqësuesi I këtij komuniteti, Baky Myrtollari, shprehet se shkresat zyrtare ku kërkohet riabilitimi I kësaj hapësire, në cilën bizotron ndotja mjedisore, edhe si pasojë e kanalit që përshkon jo vetëm këtë zonë, por edhe atë të Shkozetit dhe Porto Romanos, kanë qenë të vazhdueshme. Ky shtet është I papërgjeshëm, kjo bashki është e papërgjeshme, për arsye sepse unë personalisht si përfaqësues I komunitetit kam kërkuar ka rreth 3 vjet me shkresa zyrtare bashki qeveri dhe arritëm që sot nëpërmjet komisionerit të bëhet realitet ajo që ne kemi pretenduar që ne jemi të diskriminuar përveç punës që komuniteti bën nga anë vet, shteti nuk u merr asnjë masë për rehabilitimin dhe jetën e përditshme social kulturore të këtij populli. Dhe vendimi I 13 prillit në 2021 dhe gjoba e marsit të 2021-shit për bashkinë vërtetojnë katërciprisht të drejtën e këtij komuniteti, rruga Gjelbërimi, Azemajdari, që nuk u rehabilitohet në krahasim me ku jemi këtu, shikoni çfarë gjendje ka bashkia dhe sheshet luksoze që bëhen 4-5 herë për të njëjtën shpenzojnë leka, kurse komunitetin nuk pranojnë që ta rehabilitojnë. Aktivisti Myrtullari shpjegon se banorët kanë bashkëpunuar ngushtë me qendrën Durrësi Aktiv, që pozbaton projektin qytetarët, aktorët dhe faktorët në vendimarrjen lokale, mbështetur dhe financuar nga Lëviz Albania, me qëllimin kryesor që të adresojë tek pushteti vendor përmes aktivizimit qytetar problemin e derdhjes ujërave të ndotur në kanalet e hapura në këtë zonë. Po kështu ata kanë bashkëpunuar edhe me Klinikën e Ligjit pranë Universitetit Aleksandër Mojsiu Durrës. Ne kemi bashkëpunuar totalisht me Durrësin Aktiv, me Klinikën e Ligjit dhe të gjithë komunitetin, organizatat shoqërore, civile që merren me këtë punë në mbështetje të kauzës së banorëve të zonës Kënetës, sidomos rruga Gjelbërimi Azemajdari.